Këshilli i Ministrave vendosi pak ditë më parë kalimin e pronësisë së godinës së ish-gjykatës së apelit Vlorë nën përdorimin për Universitetin Ismail Qemali Vlorë, ambientet në të cilat pritet të vendoset Fakulteti i Shëndetit Publik. Një vendim ky që është përshëndetur edhe nga dekani i këtij fakulteti, Engelejt Mëhilli, i cili në një intervistë për Blu Televizion ka theksuar se me këtë vendim merr zgjidhje një nga problematika që kishte ky fakultet dhe që padyshim duhen falenderuar të gjitha hallkat që e bën realitet. Është vërtet që vetëm pak ditë më parë, Këshilli i Ministrave me një vendim të tij doli dhe mori vendimin duke thënë që godina e ish-gjykatës së apelit i kalon në përdorim Ministrisë së Arsimit dhe Universiteti Ismail Qemali Vlorë ku pritet të zhvendoset Fakulteti i Shëndetit. Është e vërtet që janë bërë shumë përpjekje dhe këtu gjej rastin të falenderoj Kryeministrin për gjithë mbështetjen, Këshillin e Ministrave, Ministrin e Arsimit, Ministrin e Drejtësisë dhe të gjithë të tjerët të cilët u angazhuan dhe ndihmuan në arritjen e këtij objektivi kryesor për Fakultetin e Shëndetit. Mëhilli ka theksuar se bëhet fjalë për një godinë bashkëkohore, duke shpresuar që prej nisjes së vitit të ri akademik, të nisë mësimi dhe deri në fund të vitit gjithë procesi të jetë mbyllur. Sigurisht, vitet e fundit Fakulteti i Shëndetit ka pasur problematikën e një godine, kjo na jep mundësinë të stabilizohemi diku, do të rrisi sigurisht cilësinë e mësimdhënies, sepse ambientet janë moderne, janë bashkëkohore, do të përmirësoj aftësitë dhe njohuritë e studentëve, sepse godina kuptohet, do na japë mundësinë të zhvillojmë mësim në ambiente bashkëkohore. Sigurisht mund të ketë nevoja të mëvonshme, por në këtë moment nuk mund t'ju them eksaktësisht se do të mjaftojnë apo jo. Por nëse edhe nuk do të mjaftojnë, kemi dhe ambientet të tjera në fakultetet tjera të cilat do të bëjmë pjesë të mësimdhënies nëse do jetë e nevojshme. Shpresojmë sa më shpejt, ka disa procedura burokratike të cilat duhet të ndiqen dhe besoj nga fundi i vitit do të jemi gati për të zhvendosur totalisht atje. Godina e ish-gjykatës së apelit do të jetë tashmë në përdorim nga Universiteti Ismail Qemali dhe për Fakultetin e Shëndetit Publik, ndërsa është cilësuar edhe si një zgjidhje për procesin mësimor të studentëve në këtë godinë.